Një atentat në radhim në javën e parë të korrikut, trunditi krejt pushuesit dhe riktheu edhe njëherë në vëmendje konfliktet për administrimin e zonave të plazhit. Pushuesit në zonë thanë se u tmerruan nga atentati me armë. Dëgjova 5 apo 6 të shtëna, njerëzit që largoheshin të friksuar nga lokali, janë për herë të parë për pushime në Shqipëri. Vitin e kaluar në qershor, një ngjarje e rëndë do të trondiste opinionin publik, ku konflikti për disa metra katror plazh në Velipoj soli 4 të vrarë dhe 2 të plagosur.